Mund t'i trazuari një ditë më parë, gatuar në pezullimin e përkohshëm të lundrimit të trageteve nga vendi ynë drejt brigjeve italiane dhe anasjelltas. Autoriteti portuale Durrës sqaroi për Adrianet se për dy ditë rresht porti i Barit ka qëndruar i mbyllur, duke ndikuar edhe në itinerarin e mjeteve lundruese. Ndërkaq, po sipas APD-s, konfirmohet rifillimi i lundrimeve të trageteve të linjës Durrës-Bari-Durrës mbrëmjen e sotme, si pasojë e qetësimit të fortë së erës të detit në të dy anët e Adriatikut. Udhëtarët, të cilët e kishin planifikuar udhëtimin e tyre ditën e hënë, do të mund të lundrojnë sonte drejt shtetit fqinjë dhe anasjelltas. Ditën e djeshme nuk kanë mundur të dalin në det të hapur as anijet e peshkimit, ndërsa këtë të martë kanë rinisur aktiviteti normalisht. Megjithatë, dion të jetë i pranishëm edhe sot ndikimi masave ajrore të ftohta të ardhura nga Europa veriore, ndërsa era fryn me kuadrat nga veriu duke arritur deri në 17 metër për sekond, me temperaturë 2 deri në 11 gradë Celsius, duke sjellë kështu një valzim në det nga 5 deri në 6 ball.